jam akonë zërshme për jetës, tash një vit. Akonë jetë shumë zërshme. Jam babi 5 mive, jam veti qyri, vetë kujdesuna për ta. Do më thonë, e ishë më shurëtën teme, jam i shkundërzu, edhe nuk ka pranu, jam i majzmin, me shtetë, me gjukatë me atyru. Unë nuk kam hekë tërë për i thmijëve, se normal se janë thmija i vlatë të mi. Me një punë kraje, ja kam dollë sa për një maj pak, si më thonë me hangrë ose me pi. Akon jeta shumë e zërshma aty ku kam jetu une. Do më thonë gjithë shka akon në mitë mrejnë e mykë të edhe më ka marrë Hoxha me shushatën e vetë dhe më ka strehu për 8 mujë në Gjakovë. Mi ka pagu gjitha me banesë, me ujë, me struj, me paku e shimurë një herë në mujtë edhe kanë marrë vendimin për më bërë një shtëpi për sot e gëzim me këta 5.000. I falemëndroj krejt donatorët, shka kanë marrë pjesë për drejtimin e kësaj shtëpije. Pa marrë parasysh fërë këmësi e ime. A katolik, a musliman, nuk kanë bërë dalim gjimja ndaj me e asë ndaj thmijive të mi. Kërë i ke dregu thmijive që kanë më bërë me shtëpi, edhe pse këtë vajzë, a qështë kanë pritë? Prej tash e tutje, preka me fëmit, kanë me jetu shumë ma mirë se që kanë jetu dheri tash. Palë me të lu jetë gjatë ty e fëmive, e dim që është pak e nishme kur bëhet me media me gjithë shka, po qëllimi ma shumë është jo me tregu se që kemi bo bereqetje na, po përmi dhonë një mesaj që prapë se prapë eksiston solidaritetin mes nesh. Kjo është shtëpia dy qëshata për veqeti gjatë diti 2023 dërzan në bashkën e kubendi komunal të komunës e Gjakovës, me kryetarë në Gjini. Familia ku jemi sot ka jetu në kushte ekstreme. Kemi e mora, kemi strehu në Gjakovë, ka jetu më qëra 8 mujë rada zi, sepse shpine ka pas shumë vjetë. Ashtë babë vetushqyes, i ka 5 djemë me jetë gjatë, falendojnë bizneset, donatorët nga vendi diaspora, dhyt të dashur, të ndëruar gazetarë, që në këtë kohë shikin i ndonë me ne për këtë gëzim. Motë e prioritetit është të gjithë në bashkon njërzora dhe ne pa dalim fesimi dhe pa dalim nga qëli vend vjen, vetëm që e mërë shmëritor e kemi këtë një mënet mirë në mesin e këti vendit tonë këtë. Falem dhe.